Kush në Curr me fener, ditë e madhe, ditë e Zotit, po pak e vron, po ka bo Zoti verë, me këmish me bojqilli. E ma vete, e kaltër, blue. Domthon, kundi të thën, a është Haxhi Makull, a është tespishte, a është bakllava. Vetëm për të thën. Kush i merr 5 sopa i ka 4 euro, 10 sopa 8 euro. Domthon gati shkoj. Ata që janë fatlum të nxojnë kungullin edhe e pjekin. Po harroni, kivi, e pet 79 karo kivi, 7 euro e 99, 10 kivi dhe plastika. Falet. Domthon 79 cent është paqeta kivit. Dardha, dardha shëna prame ose dardha abat. Dardha abat është 1.20. Kush e me arkën, bot, që bot, bot falum të lidhëm. 1.10. 1.10 marë, 20 e ki. Mandejna 1.30 me gajbën, kesim, keni hajvar apetitit, o 5 euro dhe kapoki, falas. Do më portokalli 80 cent kila, kush e me arkën e ka me 69 cent. 69 cent me arkë, ekstra frut, bio portokall, grekos, jaranës, gërbeshës, o papagano. Që hurme? Hurme M paket. Këto janë hurme M paket, janë domthon Dubai. 10 euro një kilo, unë sa një qebap i hyskës. Hyskës prezente, domthon hurme domthon. Si me honga qebap hyskës, o qërë, çka që? Hyskës, qebapës, currës, o jaranës, o hyskës, o papaganës. Hyskës gjejnë të rrethit për Shqipëni, që bëhet mirë, lirë. Kush e me një 5, edhe një kosë ka falas. Të hyska, mos harroni. A qebap, që, që, që. 10 euro, M paket hurme. Para masa, ka edhe kësi hurme 2.5, kush i merr një paket i ka 12 copa, jo 26, po 25 euro kutia 12 hurme. Curri ka po zbritje për hurme për Ramazan. Të shija kina. 5 euro, po dëgjona lahna me kof, 5 euro dhe kofa, fale, domethënë. Fiton lahnën, fiton edhe longën e rasojit. Speca me utër, speca me karot, pasul 2.5 dhe pasul 4 euro. Banano, ora 4 euro. 4 euro, ora, po bakllavën kush e bën? Që molla kush arke? Molla për molla për diabet ose molla për sheqer. Ata që kanë sheqerin, o ja hek, o ja lën krejt. Një gjysë kila mollës, kush e me arke në kanë 1.4. Veza, 39 ves janë të ujë mojdrinit, janë të lurve. Ujtë, ra, që ujtë, vo, rakovinës. Portokolla, molla, hajdare, molla, pike, pike, molla, hoke, hoke, lahna, që sa lahna. Do më lahna të fundit për sivjet, ata që janë vanu me shitë rëshin, mojnë shtin, do më ka lahna të mira, janë lahna bio, kanë hekër, kanë cement dhe amatur. Do më. Ujë, kërë. Spanokin po, po piten kosh me bo. Ajo që ka bo piten o smut njona, shkaj njona. Spanakus, currës, papaganës dhe porri. A më ka baratorja s'po shkojmë, se bibi pa shkurt, do më kungulli o 80 cent, kivi është 80 cent, molla 99 cent, portokalli 69 cent kush e merr në paket dhe spanaku. Qys I love you diaspora një punë të mbarë. Diaspora infuzioni Kosovës. Qys diaspora suri dhe me zemër. Punoni me na fronga verës si na boris krejt. Qys diaspora.